Çaste të bajramit bu sheshtyra e muslimani sot ka gzim bota islame knon kuran e drete zane. Gjeleshanu, me sinceritet dhe përpikmëri të plot. U largua nga ngrënia dhe pira gjatë ditës, duke qenë të mbitur plotësisht se do të përfitojmë në këtë botë dhe në botën tjetër. Në këtë botë do të përfitojmë sinceritet, vendosmëri, solidaritet me të varfrit, shëndet e shumë gjëra të mira. Kurse në botën tjetër do të gëzojmë me atë që punuam dhe me sukses e realizuam. Do të përfitojmë gjë më të shtrejtë e ajo është shërbimi drejt për drejt nga Zoti gjithësis. Pyesim, vol, a thua kjo obligim unë gargua me vlerëve të bërne, apo është obligim edhe për të gjerët? Duke u mbështetur në bërimin më të saktë të gjitha kurave, Kuranin e famshëm, konkludojmë se agjerimi ishte obligim edhe për popujt e tjerë. Thot Zoti Gjeleshanu. Në emër të Allahut pambesit të përgjithshëm, mëshiruesit të veçantë, o ju që keni besuar, agjerimi është për obligim juve, siç ishu të obliguar me të, ata që ishën para jush në mënyrë që të bëndet të devatëshëm. Kjo është njëra prej formave të adhurimit ndaj Allahut Gjeleshanu. Historia na shpallon se të kaluarën, duke na treguar se kanë ekzistuar sundues të ndryshëm, tiranë, të cilëve janë ushtruar njerëzit, duke i adhuruar. Kishte shtosë dhe idhuj të ndryshëm, u pasuar njëta rrugë, por asnjëherë nuk ndodhi që dikush të adhurohet me agjerim pas Allahut, Zotit të botrave. Da i si tim agjerimi zë vend të rëndësishëm në fejnë islame, duke vendosë kështu me bazat dhe shtyllat të kësoj feje. Muhammed a.s. tha, Islam është ngritur mbi 5 shtyllat e ato janë, shqiptimi shahadetit, falja namazit, dhënja zekatit, agjerimi Ramazanit dhe shkuarja në qabe, haq, kushta mundësi. Islami, këj legjë zbatuar nga i modhi Zot Gjeleshanu,
mos qëron të mos dëshmërin e jetesës bashkarisht. Njeri ju kërësisi nuk mund të jetoj vetëm. Jetesa e ti me lujnë e vetë e bëna të që vetë në të ndjej të qitë shpirtërisht, po sa qërësht me ata që ndjenë dhe i detë të tyre e në të përbashkëta. Po mizët të adresia do të jetë leqë, ajo që jetë leqë në mërë të gjithë popëve. Ne nuk kemi drejtësi vetëm për ne, por kemi drejtësi edhe kundër nesh. Fuja të vërtetën edhe nëse është e lidhën, ashtu na mëson Muhammed Ali selam. Namazi, agjerimi, dëmesa të varëve, vizita të sëmurave, lexim të Kur'anit, kërkim falin nga Allahu xhaleshanuhu për mëkate me vendosmëri dhe durim. Të gjitha këto sot vërtetuan tek muslimani, dhe do ta përcjellim edhe një kohë mjaft të gjatë. Duke i kujtuar falja, në dëmesa Allahu do jenë me të në këtë punë të mirë. Në këtë qasë të gëzimit dhe arjes, të më si harëm vëllëzë i tonë musliman, a me kanë botës, për ta e fejtë, gjithashtu edhe pse dikush, edhe nuk e shion sigurin dhe rati. Që falë zotët të madhërushëm, e duke qenë mirë njës, edhe ndaj një që vetë mirë, e shion liri. Nuk duhet arruar në asë një moment, të gjitha ta që dhanë më të shtrejnë dhe bëke të rtukë. Dëshmurë, të cilë dhe njetën që nësë të jetim të lirë. Dhe të shërbej këtë ditë feste Bajrami, si më sëmë dhe më borë fëtullin tonë. Dhe ta hanë një vëdrimin dhe të gjatë të tura e poqës në sëmëri tjetër. Dhe lutu këtë i pozitishë e familjeve. O Zotë, fuqi plot, në pranë vepra të mira, në i falë më kotët, pas rëzë e më tonë adë në i bashkatën. Mos në lenë në durën ati që ty nuk përvigot, e ndaj neve nuk ka më shirë. Mos në lenë në durën ati që ty nuk frigot, e ndaj neve nuk ka më shirë. Amen. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, Wa illahi alhamd, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La Fjallën e Allahut të interpretuar bukur dhe këshëm nga Amar Tërnova. E'udhu billahi minash shejtanir rajim. Përblomi vazhdo mirahi në këtë qasë të bajrome të nëpretuar nga rinditë të makullë dhe ilma sajite dhe të shëqëruar nga kure. Në këtë qasë të Zoo!
Oh,
Tani pason i lahia se lom të bëjnë trojet una, e interpretuar këgjëm nga Endita Makullë dhe Amar Tërnova. Do shkurin në zemër e kam, si kur në shkush nuk të dam, veç jem e shime pa, në ngofra për të rëshun e la, veç njerë me syme pa, në ngofra për të rëshun e la, se la. Allah.
nabo. Tanë i kësha luft të nja bo dhe njerë bandin që mi zonën e dhe tyre. Allah e lujt ka trit e jam i stonë dhe i shua vazot i e përmira në botën botën tjetër. Allah shpër. Në këto qaste të bajramit bus që shtyra e muslimani sot ka gzim